Çifteliğe o sarmaze o şipriye. Turma e mbledhur para komunës të Kërçovës prisnin me padurim ardhjen e kryetarit të tyre, Fatmir Dehari. Për para objektit të komunës, ngritet flamuri kombotar shqiptar i cili u mirëprit nga të pranishmit që kishin ardhur për të ndjekur nga afër ceremoninë solemne të fillimit të qeverisjes së Fatmir Deharit në komunën e Kërçovës. Disa përjetonin momente gëzimi, që shfaqet pas një harku kohor për 70 vitesh. Të gjithë uronin njëri tjetrin për këtë arritur historike. Ndërko, që të tjerit për cilin në mënyrë të heshtur me një ndjenjë të pakuptueshme nga distanca, këtë ceremoni festive të shqiptarve. Emocionet ishin të shumta. Në këto momente solemne, nuk munguan as dhuratat për kryetarin e ri të komunës, Fatmir Dehari. Para të pranishmive, shfaqet kryetari i ri i komunës e Kërçovës, Fatmir Dehari, i shoqëruar nga dy shokët e tij të afërt, në kryetari i BDI-s, Abdylaqim Ademi, kryetari i komunës së Çajirit, Izet Mexhipu, kryetari i shtabit zgjedhor të Kërçovës dhe zyrtar të lartë të BDI-s. Ai takohet me të punësuarit e komunës, ndërsa më pas, kryetarja e Komisionit Komunal Zedhor, Latife Bajrami, ja dorëzoi atij edhe zyrtarisht mandatin për të udhëhequr me komunën e Kërçovës. Ky mandat, tha ajo, del nga vullneti i shumicës së qytetarëve, të cilët vendosen pas 70 vitesh, këtë komunë ta drejtoi kandidati i BDI-s Fatmir Dehari. Njëherë i dëshirojmë që këtë mision ta kryejë me sukses dhe të jetë në shërbim të qytetarëve të kësaj komune. Me fat dhe ju priftë mbara. Me rastin e pranimit të detyrës, Dehari u shprej i kënaqur se ky proces zgjedhor përfundoi në mënyrë dinjitoze dhe falenderoi për mbështetjen e dhënë të gjithë gurbeçarët që votuan në mënyrë dinjitoze për këtë projekt kombëtar, bashkëpunëtorët e tij në nivel lokal dhe qendror, si dhe Komisionin Komunal Zgjedhor për punën e jashtëzakonshme që ai bëri për realizimin e këtij procesi. Ai po kështu i falenderoi për kontributin e dhënë edhe komunitetin turk dhe atrom, por edhe Macedonasit që treguan pjekuri dhe i dhanë kuptim demokracisë. Dehari me këtë rast potencoi se do të angazhohet maksimalisht në realizimin e programit për të ndërtuar të ardhmen e Kërçovës. Në këtë rast do falenderoj Komisionin Komunal, kryetaren me të gjithë antarët për punën e mrekullueshme që kanë bërë në këtë proces zgjedhor dhe me maturi të madhe arritën që ky proces të përfundojë në mënyrën më demokratike dhe mënyrën më dinjitoze këtu në qytetin tonë të Kërçovës dhe bazuar në të dhënat të votuesve, pra sot ato më dorëzuan mandatin për të udhëhequr me këtë komunë në 4 vitet e ardhshme. Falënderoj shefin e shtabit qendror që u hoqi kampanjën në këto zgjedhje, zotin Abdylaqim Ademi, me një përkushtim të madh. Falënderoj mikun tim, shokun tim që
e nisëm në fakt këtë kampanjë, kryetarin e Qairit, Izet Mexhitin, që edhe sot ndodhet tu në mesin ton, i dëshiroj shumë sukses dhe shumë shëndet, falenderoj shefin e shtabit për Kërçovën, zotin Sheval Cekun, me të gjithë antarët e shtabit komunal në këto zgjedhje për punën dinjitoze dhe të mrekullueshme që kanë bërë. Falenderoj jashtë mase gurbeçarët tanë që na madhështuan në këto zgjedhje me dijetin e tyre, me urtësinë e tyre, me përkushtimin e tyre. Falenderoj çdo qytetar të Kërçovës, falenderoj Bashkinë Fetare Islame, studentët, nxënësit, punëtorët, bujqit për kontributin që dhanë. Falenderoj komunitetet tjera që jetojnë këtu në Kërçovë, në veçanti komunitetin turk dhe atrom, po njëkohësisht falenderoj edhe qytetarët Maqedonas që treguan pjekuri në këto zgjedhje dhe i dhanë kuptimin demokracisë dhe Kërçovën e ngritëm në një situatë shumë të favorshme që ndikoj dhe reflekton edhe në Republikën e Maqedonisë, ku Kërçova është veçuar nga të gjithë faktorët për zgjedhje të qeta dhe demokratike. Tani çdo gjë mbetet pas, do t'i takoj të kaluarës, ne nga ky moment, unë nga ky moment bashkë me administratën komunale, me administratën e përbashkët tani të komunave, ish komunave tjera, të vazhdojmë punën, të vazhdojmë realizimin e programit ton komunal, realizimin e premtimeve që kemi bërë para qytetarve, që kjo komunë të jetë në radhë të parë sa më afër qytetarve, gjithmonë qytetari i pari dhe bashkërisht ne të ndërtojmë të ardhmen tonë të përbashkët si qytetar të këtij vendi pa dallim përkatësie etnike, pa dallim përkatësie fetare dhe pa dallim ngjyre. Edhe njëherë edhe juve mediave, edhe nëse kam harruar dikën, e falenderoj nga zemra në emër të gjithë familjes sime dhe gjithë shokëve të mi. Pas fitores së madhe historike në zgjedhjet lokale të 24 marsit, Kërçova fillon një etapë të re zhvillimore. Me zgjedhjen e Fatmir Deharit në krye të komunës së Kërçovës, ajo tani frymon Shqip, ashtu siç ishte para afro 70 vitesh. Për të vënë rregullat e administrimit, sipas ligjit që buron nga vota e lirë përpara objektit të komunës, është vendosur edhe tabela me mbishkrimin në gjuhën shqipe, si dhe flamuri kombëtar shqiptar, i cili prej sot do të valoj para objektit të komunës së Kërçovës.